Merkel fundosi Lirmetën i jep goditjen e parë konkrete. Bashkimi Evropian i ka dhënë goditjen e parë konkrete presidentit më të korruptuar në Ballkan Lirmetës. Goditja ka ardhur nga udhëheqësit e dy shteteve më të fuqishme të BE-s, Angela Merkel e Gjermanisë dhe Emmanuel Macron i Francës. Merkel dhe Macron kanë organizuar samitin e Berlinit i cili do të zhvillohet nesër dhe do të mbledh liderët e të gjitha shteteve të rajonit. Por në këtë samit tërheq jo pa vëmendje mungesa e Lirmetës, i cili është presidenti vetëm në rajon që nuk është i ftuar të marrë pjesë. Në këtë samit do të diskutohen tema që ndimojnë rajonin e Ballkanit Perëndimor për të dhënë zgjidhje mosmarrëveshjeve të këtyre vendeve mes tyre dhe mundësinë e ecjes përpara drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Ndërsa çështja që do të marrë rol më të madh në këtë samit është ajo mes Kosovës dhe Serbisë. Gjermania nuk e ka parë me vend të ftojë presidentin shqiptar për të marrë pjesë në një tryezë të gjerë diskutimi për këtë çështje të rëndësisë së madhe, pasi ai akuzohet si i zhytur në korrupsion dhe që është i lidhur me politikat ruse. Kështu, duke fshirë Metën nga lista, BE ka vendosur që Shqipëria të përfaqësohet në këtë samit nga kryeministri Edi Rama, ministri i jashtëm në detyrë Gent Sakaj. Në këtë samit, të gjitha vendet e rajonit janë të ftuara të përfaqësohen nga presidentët dhe kryeministrat, përveç Shqipërisë dhe Maqedonisë. Për këtë të fundit dihet edhe më qartë pse nuk ishte i ftuar presidenti pasi ai është në largim dhe ishte kundër linjës europiane e në veçantë saj të kancelares Merkel për votimin e emrit Maqedonia e Veriut në referendumin për këtë çështje. Gjithashtu, atje zgjedhjet për president janë në fazë në balotazhit. Gjithashtu, atje zgjedhjet për president janë në fazën e balotazhit. Pritet të zgjedhin presidentin e ri ku në garë kanë mbetur kandidatët e LSDM-s dhe VMRO-DPMN-s. Por e çuditshme dhe që ngre mjaft pikë pyetje është mungesa e ftesës për Metën, i cili u mundua të marrë pozicion të fortë duke ju vardisur linjës gjermane të politikës në rajon. Megjithatë, Berlini zyrtar dhe BE kanë vendosur të fshijnë nga agjenda kryehajdutin e Ballkanit, duke lënë të kuptuar se vendi i tij tashmë është vetëm përpara drejtësisë dhe spakut.